Universitetit të Tiranës, zotin Aleksandër Kovaçi. Mjeditis, nderuar qytetarë dhe qytetare të Bashkisë Mjedit. Vi sot për të mbështetur Albert Melushin, përveç asaj që ai është një qytetar shembullor i Bashkisë Mjedit, është dhe një i dhënë dhe me prova si administrator në shkollën Shën Jozef, si nëndrejtor, po dhe si mësues, përveç faktit që vjen nga familje me tradita patriotike, familja Melushi, por dhe për një arsye tjetër. Ai vjen nga një proces i primarëve, jo nga skutat apo nga lobingjet e smura me drejtuesit e partisë së tij. Një proces primarësh, siç bëhen primarët Mjedit të vërteta dhe jo falso, me garë të vërtet, ku del më i miri. Dhe në këtë rast unë vërtet duhet të vlerësoj dhe të përgëzoj gjithë kandidaturat të cilat i dhanë edhe raundit parë vlerë, përfshi Martinin, Gjonin, Arturin, që mos të harrojnë në njërin, por në veçanti edhe Aleksandrin që qëndroi në balotazh edhe i dha garës se rezultatin e duhur. Si tillë mendoj që ndaj të gjithë ne jemi të bashkuar me Bertin, sepse të gjithë kemi rënë dakord që ai të jetë përfaqësuesi jon në Bashkinë e Mjeditës. Së dyti, përballë është kandidatura e mazhorancës, që ka marrë guximin të kandidojë për herë të tretë. Pse them ka marrë guximin? Sepse vërtet është guxim i madh. S'pari herë sepse është guxim i madh sepse përfaqëson një parti që i ka bërë gjëmën Shqipërisë, e në veçanti Mjeditës. Dhe si e tillë nuk mendoj që Mjedita e pranon për herë të tretë. Në fakt, ai si rastësisht herën e parë u konkurua, por herën e dytë e mori gratis së rezultati i gabimeve të politikës. Ndërsa, tani ne kemi kandidaturën e primarëve që ka konsensus dhe mendoj që gjithë qytetarët e Mjeditës do ta votojnë atë dhe ditën e hënë do të përgëzojmë kryetarin e ri të Bashkisë Mjedit, Albert Melushi. Mendoj që them që ka marrë guxim madh të konkurrojë për mandatin e tretë, është se që të konkurrosh për mandatin e tretë duhet kesh bërë mrekullira për këtë vend. Duhet kesh sjell lumturinë në këtë vend. Jo të kesh sjell ti bashkë me mazhorancën që ke sipër me kryeministrin dhe me qeverinë, kesh sjell varfërinë, skamjen siç e ke sjell, largimin, shpopullimin, kesh sjell analfabetizmin dhe ushqyer ignorancën me mbylljes së shkollave dhe shkatrimit të infrastrukturës. Dhe si e tillë, unë mendoj që vërtet është guxim i madh dhe ky guxim i madh do të kuptohet nga qytetarët edhe do të marrë dënimin e merituar me votë me datën 14 maj. Së fundmi, mendoj që edhe ne meritorët, po dhe shumë të këtyre anëve nuk mund të japin një votë një mazhorancë e cila e ka lënë autostradën aty ku ka ngelur në 2013 në autostradën e Veriut, pra në Thuman. Të gjithë shkojmë deri në Thuman me autostradë dhe në Thuman deri në Tiranë është një tmerr i vërtet. Si Thuman Tiranë, si Milot Shkodër. Pra një gjendje mjerueshme, një gjendje bllokuese, një mungesë investimesh në infrastrukturë, ndërkohë që mazhoranca ka aparat bëj tunele në drejtim të paditur. Tunele për të vajtur tek resortet e tyre që i kanë investuar me krimin organizuar. Prandaj, në fund, du t'ju bëj thirrje gjithë dhe t'jemi bashkë me datën 14 maj të votojmë kandidatin e fitores Albert Melushin. Ju falenderoj.